LSDM ka vlerësuar se VMRO DPMNE me forcë ka verifikuar mandatet e deputetëve të opozitës me çka ka thyer kushtetutën dhe shumë ligje të tjera. Në këtë rast LSDM ka reaguar ndaj deklaratës së sotme të kryeministrit Nikola Gruevski në lidhje me përligjin për kuvendin. Por Nikola Gruevskin edhe për VMRO DPMNE nuk vlen kushtetuta, ligjet, ndërsa shërbimet dhe komisionet përkatëse në kuvendin e Republikës së Maqedonisë për mandatet u theqin kuadrin nga pushteti ata të shpjegojnë popullit se çfarë vendime do të marrin dhe në bazë të cilit ligj theksohet në reagimin e LSDM-s.